Komuna e Gosivarit vazhdon investimet në infrastrukturë duke vijuar me projekte konkrete që synojnë përmirësimin e qarkullimit dhe rritjen e cilësisë së jetesës për qytetarët. Kryetari i komunës Valbon Limani ka njoftuar nisjen e punimeve për rikonstruimin e 2 rrugëve në lagjen Lajthia. Bëhet fjalë për rrugën Drage Todorovski dhe rrugën Momir Markovski, 2 akse të rëndësishme për banorët e kësaj zone, të cilat pritet të transformohen përmes ndërhyrjeve infrastrukturore që do të përmirësojnë ndjeshëm, sigurinë dhe funksionalitetin e komunikacionit. Ndërkohë në realizimin e sipër janë edhe projekte të tjera të rëndësishme, përfshirë rrugën para objektit të komunës si dhe rrugën tek Varezat e Vjetra, duke dëshmuar një dinamik të shtuar të punimeve në disa pika të qytetit. Po, rruga brapa komunës është në realizim e sipër, aty punohet dhe besoj që së shpejti diku maksimum për 1 javë e njëjta do të përfundohet. Tani më vesh fillojmë me 2 rrugë të reja në lagjen Lejthi, Dragan Todorovski dhe Momir Markovski, diku mbi 1100 metre gjatësi. Ashtu siç ndodh gjatë punimeve, normal mund të paraqiten edhe le të themi defektet caktuara në faza të ndryshme. Për këtë kërkojmë mirëkuptim dhe i lut qytetarët që të kenë durim. Një gjë mund të zotohem se të gjithë punët do të bëhen ashtu siç duhet dhe do të përfundojnë në mënyrën më të mirë me qëllim që qytetarët të kenë infrastrukturë sa më kualitative. Kreu i komunës Limani shton se realizimi këtyre projekteve dëshmon angazhimin e vazhdueshëm të komunës së Gosivarit për zhvillim të qëndrueshëm urban dhe për krijimin e kushteve më të mira për jetesë, duke i dhënë prioritet investimeve që prekin drejt për drejt mirëqenien e komunitetit, ka theksuar mesqyerash Limani. Për shkak të zhvillimeve të punimeve, komunikacioni në rrugët ku po ndërhyhet do të jetë pjesërisht i kufizuar dhe do të zhvillohet sipas një regjimi të përkohshëm trafiku. Autoritetet komunale apelojnë tek qytetarët për mirëkuptim dhe respektim të sinjalizimit rrugor, me qëllim që punimet të përfundojnë brenda afateve të parapara.